150 universitete partnere. Ne e kemi integru plotësisht arsimin e lartë kosovë me gjitha vendet në zhvillumin e botë. Më shumë të që Edmondi ka sjell Kosovë, ka sjell një shembull se si diaspora jonë ose si njerëz nga jashtë duhet të investojnë vendin e tyre. He comes from Kosovo. He had done some education at our university, but then he decided to go back and to bring this knowledge back to Kosovo, yes, and to do something for his country. And he is a very good example for that. Kam reagu në një fush ku kam rëfru diçka të re. He is the typical non-engineer in this respect because he sees it from the widest perspective, and this is really, really single, I think, yeah? Unique in a certain way. A ka mundësi të krijohet një sistem duke plotësu standardet më të mira, praktikat më të mira në një vend në tranzicion, dhe a mund kjo të ketë impact në shoqëri? Unë mund të them mas 15 vjetë po, gjithsesi. Unë në Austri kam shku në vitin 1996, studimet e pare kam kry në Kosovë, më ndaj kam vazhdu që të studioj në Austri, ku atje kam përfundu disa studime, doktoratën, dhe më ndaj pas një kohë jam këthy që të veproj në Kosovë, në pjesën e fushës e edukimit, hullumtimit e kështë më ratë. Vendimin për të themelu një institucion në Kosovë ka qenë 2001. Dhe pësan, prej 2001 dhe në 2016, se ta 17, janë 15 vite punë që ne kemi bo. Dhe sa në Austri është 20 vite. It's inevitable. I mean, you have to have people that have the will, show the will to set up such institutions, otherwise it's hopeless. I mean, you heard in any case here also the discussion on University of Pristina, nobody is doubting the very important role in the 70s of the university, but then it could not go further for obstacles which were not in their own influence. So it needed universities like UPT and several others, I guess, but UPT is certainly the most outreaching one in that particular field to develop or start development in this region. Inevitable, it's really necessary, was necessary from the very first minute. Fascinating, as Austrian, that somebody has this crazy idea to found a own university, a private university in Pristina. He was here teaching at our university, the Technical University of Vienna, that he goes back to Pristina and founds his own university and made a very ambitious program to build up this university. Kam qenë mjaft i motivum, kam qenë emocionalisht i lidhën me konceptin e zhvillimit të vendit, sepse jemi rritur në një kohë shumë të vështirë. Ki dëshirë që vendi nga vjen tjetë i zhvillum, tjetë të mirë i pozicionu me kështë me radhë. I think his personality is really fascinating because he could have easily leaned back and start an easier, certainly not so risky life here in Vienna. I mean, with all his energy, he would certainly have managed to get through a good career in Austria, a normal career. But I mean, from the very beginning, he was not made for this, obviously, and had this very strong will to go back and do something for his country. So he did not do it for, I don't know, nationalism or something like this, but he really wanted to pay back what the luck he had, actually pay back into the reinvest, so to speak, into the use of his own country. Tash ajo pjesa e punës në institut, hullumtus, në mundësia që t'jesh pjesë e projekteve ndërkombëtare, puna në Siemens, gjitha ka qenë një andër që t'kesh edhe t'punosh në një kompani botnore, edhe t'kesh mundësi që t'jesh pjesë e saj, ose t'kesh mundësi t'punosh me robotet. Dhe i sa në Kosovë ne ndronim robotin, e vizualizonim në njërë teorike, atje kështë e mundësi që t'i afrohosh edhe t'punon.
dhe mande pjesa tjetër tash interkulturore, koha e lirë dhe pjesë tjera cilat vërtet kanë një vlerë shumë shtunë. Sa i përket financiare dhe kushteve të jetës, sigurisht që kisha ndajt në Vjenë, për shkak të se kom pas punën dhe kom, shtetësinë, banimin, gjitha kriteret kanë qenë të plotësume shumë mirë në Vjenë. Ka qenë i vetëmi kusht, dëshira shumë e madhe, themi idealiste, që të kontribosh në Kosovë. Unë kom kryu aty një program master, cili ka qenë program në bashkëpunim me dy universitetet huja, që ka qenë Vienna University for Technology dhe Auckland University nga Amerika. Ka qenë një program shumë i mirë, i specializum në çështën ekzekutive të punën që edhe unë bëj, menageriale, tudhëheqjet biznisit, që i ka përfshi shumicën e fushave që ne përballemi çdo ditë. Do thotë në Kosovë është një ndjenjë shpirtënore, një rahati edhe një lloj motivimi që përveç i bën për vetvete, bën edhe për vendin. E ke kështu një lloj plotësimi shpirtëror edhe që mendoj se është shumë e rëndësishme për një individ. Yeah, well, the astonishing on this diaspora group, Kosovarian diaspora group, or Albanians probably in general, is that they still stay, although they went out into the world, they still stay with roots in their own country, and that's what makes them willing to go back or to go back and forth and not just quit. They always were open to the world, but never forgot where they did come from and did never fuss around with feeling homesick, but just going back and forth between the worlds. Kam marrë këto, kam marrë informata, më kanë pëlqy tana drejtimi që ka e në kanë, edhe kërë këmë di që është drejtimi shkeca komisjderike, kam thonë që moj me vazhdu këto. Kam thonë që profesorat janë shumë të mirë, edhe kam hime që atë mendim, edhe tash, mos gabosha janë 4-5 muaj që jam këto, edhe nuk jam i zhgënjur, jam shumë i lumtur që më kanë dalë që atë fjallë, që janë kanë në realitet. Kam përshtypje që po kryj këtë shkollë që kur me kanë një vend t'jashtëm, ama e di që jam këtu në Kosovë. Edhe jam shumë i lumtur që ekziston një institut si kur kjo. E kemi dikon 250 universitete partnere. Ne e kemi integru plotësisht arsimin e lartë në Kosovë me gjitha vendet në e zhvillume në botë. Ne nuk kemi asë një shtetë në botë që nuk kemi partner. Kjo nënkuptojnë që Kosova nuk është e izolume. Ne komunikojmë, profesorët nga gjitha këtu vende vinë, ligjerojnë këtu, ne shkojmë atje, ligjerojnë, studentët shkojnë atje, ata vinë këtu, dhe të tjeshtë është një loj interaktiviteti, komunikimi, për kunder që ende kemë problem me liberalizim të vizave. Ne faktikisht në 2001 kemi fillu me vetëme një vetë, 2002, dhe tash kemi 500 vetë të cilët punojnë në këtë institucion. Dhe kemi dikon rrëth 20.000 studentët që kanë kalune për këtu në këtë institucion. Është kualiteti dalohet, mundu me thonë që edhe sielja e profesora në përgjësi është pak më ndryshe, stafi është shumë i kujturun, edhe në përgjësi është si kur me konë një farë si një regjimi jashtë, do me thonë. Pari ne konferencen e parë që unë e komë organizu në Kosovë ka qenë European Quality Days, në Kosovë, dhe me thonë ditët e cilësisë evropiane në Kosovë. Cilat jënë standardet e jetës në përgjësi në Evropë dhe qka mund përfitojnë për t'ju. Ne, unë kam themelu edhe shëqaten e cilësisë në Kosovë që quhet Quality Kosova dhe ajo shëqata është antare organizatës evropiane për cilësi dhe ne promovojmë cilësin, vlerën, standardet, flasëm për këtu vevra, promovojmë, ndimojmë, trajnojmë, certifikojmë, sepse dëshirojmë gjithsesi që standardet ndërkombëtare dhe evropiane të promovohen, të akceptohen, të njifen dhe të implementohen edhe në Kosovë. Do thotë kjo është, mendoj edhe një anë prej misioneve tona kryesore. Definitivisht, Edmundi është një shembull shumë pozitiv. Është e vërtet që Edmundi ka pasur gjitha mundësitë, sidomos shtetin austriak, ne edhe gjatë vizitës së sot e shpeshherë e shfrytëzojmë në farë mënyre pozitive kontaktet ose reputacionin e Edmundit që sot e ka në Austri.
diaspora po ashtu mund ta luajë një rol shumë të mirë në aspektin e bashkëpunimit ndërkombëtar te pjesa e gjetjes së klienteles, jo vetëm në tregun kosovar, po në tregun evropian, dhe kjo është një parakush shumë i rëndësishëm që ju mungon kosovarëve që jetojnë vetëm Kosovë, sepse shpesh nuk e kanë atë lidhje, nuk e kanë atë bashkëpunim dhe tregu është shumë i vështirë me u gjetë. Investimi total ka kalu vlerën 20 milion euro. Kemi 95 punëtor për momentin, ku janë vazhdimisht në rritje, çdo 3 muaj rritën nga 10 punëtor. I kemi diku 120 forma farmaceutike të produktet që prodhohen gjitha fazat të ne, që nga lënda e parë deri te produkti final. Dhe eksportojmë 4 shtete, fazë regjistrimi në 22 shtete. Mum ka ndihmu shumë UBT-ja në lidhjen e kontratave, në vendosjen e kontakteve me kompani multinacionale, kompani botnore. Ne sot kemi marrë kontrat me 2-3 kompani shumë të njohura në botë, që është Teva, që është një për kompanive më të mëdha në botë, Lupin apo të ndryshme. Por më e rëndësishme ka qenë fillimi i bashkëpunimit për ndërtimin e kësaj fabrike. Qia punëtore është më e lirë se sa momentalisht në Evropë dhe shumë produkte mund të jenë konkurruese pikërisht vetëm me fuqinë punëtore në pjesën e përpunimit metalit, në pjesën e përpunimit drunit, në pjesën e shërbimeve shëndetësore, në pjesën e shërbimeve të IT-së, në pjesën e energjisë, në pjesën e industrive makinerike kështu me radhë. Diaspora ka përvojën industriale, ka përvojën që ka punu me vitet tona në industri përkase dhe ajo mund bëhet një hidden champions, një kompani e shumë e mirë me cilën ajo mund të gjeneroj edhe zhvillim edhe vlera për vete, po edhe punësim.